I note that all Vërej që me përjashtim të zotit Krasniqi që ndjek përmes videolidhjes, të akuzuarit e tjerë janë të pranishëm në sallën e gjyqit. Sot, si rregull, do të kishim filluar të dëgjojmë dëshminë e dëshmitarit të prokurorisë W04 747. Sidoqoftë, dëshmitari nuk është në gjendje të vijë sot, edhe ZPS-ja do kërkojë të pranohet dëshmia e tij sipas rregullës 155. Zoti prokuror, ka nevojë të kalojmë në seancë private për parashtrimet tuaja? Prokurori, po. Gjykatës, kalojmë në seancë private. Më 4 mars 2025, ZPS-ja u përgjigj kërkesës mbrojtjes së Veselit edhe vendosi që të rrëzohej. Sipas ZPS-s, është e qartë që dokumentin që përsërit në mënyrë të vazhdueshme dëshmitari zëri 4745 në dëshminë e tij është një deklaratë e mëparshme e dëshmitarit e vitit 2001, të cilën mbrojtja e ka në posedimin e vet dhe se mbrojtja e Veselit nuk ka paraqitur arsye të vlefshme pse janë të rëndësishme shënimet shtesë. Seancën e ditës së sotme, Holding besojmë që do kemi mundësi që ta tërësojmë sot. Gjykatësi po kundërpërgjigjet, Roberts do duhet që të marrim përgjigjen një herë dokumentin, pastaj mund të japim një indicie, mund të japim një datë se kur mund të përgjigjemi. Elis, inderuar gjykatës, nuk e di që se më lejon të them diçka. Gjykatësi po, Elis, kemi 6 dokumenti që kanë numër provizor provash, nuk janë pranuar përfundimisht si prova dhe për këtë arsye doja që t'ja sjellja në vëmendje këtë gjë. Gjykatësi besoj që kemi një listë të këtyre dokumenteve dhe do t'i trajtojmë ato kur vi momenti. Elis, faleminderit, thjesht do t'ja sjellja në vëmendje.